e filluan me shkyqje. Punëtorët e kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina dolën me aksion në fush Kosovë. Në një kompleks banesor u zhvilluan shkyqje për shkak të borxheve të mëdha, të cilat kapnin vlerën e mbi 8000 eurove. U desh të shkyqet uji që drejtori teknik i një kompleksi të premtoi se pagesa do të kryhet brenda ditës. Po besoj brenda ditës kemi marrë masa. Arsyeja pse rritet vlera koxha e madhe e borxhit është për shkak të shpenzimit të madh të ujit që është vend punishte, edhe është proces punës. Përveç borxheve diku u identifikuan edhe kyçet ilegale. Kyçet ilegale kanë bërë punëtorët dhe shkyçet që jemi të bëj janë kryesisht që jemi përdor ujë për ndërtimin e objekteve. Për të gjitha këto shkelje, zëdhënësja kompanisë ujësjellësi Prishtina, Arjeta Mjeku, theksoi se do të ketë kallëzim penal. I kemi dërguar mbi 4 vërejtje të secili konsumator dhe disa prej tyre edhe kanë refuzuar të pranojnë edhe vërejtje tona, madje kanë kërcënuar edhe inspektorët tonë. Aksionet të ngjashme do të vazhdojnë edhe javën e ardhshme në komunat e tjera të Kosovës.